proces me letra nu pot. Așa. E para sepse ne ja ku e kemi mundësin të takojmë, të flasim, sikurse edhe po ju them që edhe atë dokument që ju keni propozuar, ta vendosim në tavolin dhe ta negociojmë atë edhe atë dokument. Por po ju them, sepse duhet jem korrekt që në fillim procesit. Dhe të falenderoj që u tërhoqët, ose me sa kuptohën tërhoqët, që kështu tha, që jeni të gatshëm ta negocioni. Pra. Tha të jeni të gatshëm ta negocioni. Dokumentin. Njësën, po pra, e ke shkruar pra këtë gjë. Fakti që më jep të drejt, tregon që kam unë drejt. Dhe hajde, me qenë se e thua këtë garanci, unë jam i gatshëm të ulemi tani. Mbyllim të mbledhin, shkojmë, ulemi diku, flasim për atë dokumentin, nëse bijem dakord, dalim e lexojmë dhe e firmosim të dy atë dokumentin, që për mënyrën se si e do e zhvillojmë procesin, dakord? Dhe pastaj, shkoni ke grupi juaj, konsultoni emrat, hajde ne diskutojmë edhe emrat, sepse ky proces i tillë është me të drejtë ai zotëria që ka çik më shumë eksperiencë, tha që në fund fundit do shkosh te emrat. Edhe në 2002-shin, edhe në 2007-ën, edhe në 2012-ën, ku përpjekjet ishin shumë të reduktuara për konsensus nga ana e majorancës atëherëshme, përsëri ka pasur një proces. Dhe në këtë aspekt është që kus po i vjen sikurse. Fare, hajde ulemi, ta shohim edhe një dokument, po patjetër. Dhe të jetë një dokument që të shërbejë edhe 2027-s, edhe 2032-shit. Që hajde tulem, të bijem dakord për mënyrën se si. Unë jam gati bashkë me zonën Spiropali, po thërras, po vjen zoti Gjiknuri tani këtu. Ulemi këtu, ke kjo sa. Marim dokumentin, e vendosim këtu. Marim, si që diskutojmë ligjet, po, pika parë, neni një, po, si e thua ti këto kriteret, po jo, tjetë kshu, po. Pika dytë, neni dy, si thoni ju këtu, bijem dakord. I vem nga një firmë, sepse duhet të shërbej si një dokument marveshje, bi bazën e saj, shkojmë pastaj tek emrat. Kemi përcaktuar kriteret, kemi përcaktuar mënyrën e propozimeve, shkojmë pastaj te emrat. Edhe, ama atë punojmë intensivisht, duke ja vënë vetes këtu në kokë që ditën e se kemi një element kryetare. Ditën e diel deri në orën 16 në Kuvendin e Shqipërisë të janë depozituar kandidaturat, në orën 9 të mëngjesit të mbledhet anë 10 të mëngjesit të mbledhet ajo këshilli, më falni, komisioni ligjeve, edhe jemi. Ama, kjo gjëja që ne fshihemi pas shkuarjes dëmë të raundeve, kjo gjëja nuk na bënde. Tani, unë nuk e di, ja të më gjykojnë shqiptarët që na ndjekin. Pra unë them, hajte, ja ku jemi, nuk do lëvizim, do rrim këtu. Ju me afton zonja Tabaku dhe zoti Gjekmarkaj, apo doni dhe kolegë tjerë nga ju, unë ja ku i kam, rrim këtu, ta diskutojmë, matër dokumentin tuaj, në respekt të së drejtës, së opozitës, për të letemi dhënë mendimet e veta. Po, dokumenti punës është dokumenti i propozuar nga ju. Ulim, ulim tani, ulim tani. Hajde, ta diskutojmë. Unë jam sigur që do gjejmë mënyrë, ju kam të vëdhëm një gjë. Asnjë dokument, sepse kemi thënë pritit së parë, ne duham që ky proces tjetë shëmbulli i proceseve që të tjenë edhe në tardme, asnjë pale nuk mund të hiqet dhe drejta për të propozuar. Asnjë. Këtë e më jep një garancinë për këtë, që të gjithë kanë drejtë propozuar, dhe pastaj dokumentin ulemi e miratoj. Kishte një propozim tjetë euroatlantik kandidati, kandidatja, perfekt. Kjo është i gjësh e shkëlqyër në kushtet që në Shqipëri kemi një lëvizje tashmë të konsoliduar politike
me orientim të spikator anti-euroatlantik, kjo është gjë shkëlqyer. E përshëndes, ta fusim kriter. Dhe d'akord? Do ulemi tani. Po, zonja Tabaku, tashi do respektojmë një nga kjo anë, një anë tjetër. Pa tjetër, zonja Nikola, se këto konferenca kryetarve janë kthyer si terapi grupi, këtu vinë njerëzit shfryn, hikin, largohen, rrinë. Çështja që besoj diskutohet kalendari për zgjedhjen e presidentit sipas rendit ditës, ashtu siç na e kërkuat juve disa herë për tu zbatuar. Unë besoj nuk kam qenë ndonjëherë më e keqardhur se sa dita djeshme, kur lajmi vetëm që Parlamenti i Shqipërisë bëri ishte dështon raundi i parë për zgjedhjen e presidentit. Kushdo nga ne, kur të kthej kokën pas, besoj që do i kujtohen këto momente. Për mua është hera parë që marr pjesë në zgjedhjen e presidentit dhe kur lexoja ato lajme që Parlamenti i Shqipërisë dështon edhe për të patur një diskutim serioz mbi zgjedhjen e presidentit, sigurisht që më erdhi shumë keq që jam qoftë edhe për të pasur një diskutim serioz. Më erdhi shumë keq në fakt që jam deputete e parlamentit dhe më erdhi shumë keq që i ofruam qytetarëve shqiptar dje atë pamje të parlamentit shqiptar. Sigurisht nuk ka gjë të keqe që të kesh mendime ndryshe. Unë kuptoj sa herë që kanë diçka që nuk shkon me majorancën, ku përmenda përpara 3 javësh faktin që nuk është legitimiteti, fillojnë hidhen të gjithë, lënë çdo gjë të momentit që janë duke bërë dhe fillojnë përdorin që nga situata brendshme e Partisë Demokratike deri tek çdo element tjetër që ndodh në politikën e ditës. Zoti Balla, me kaq pak vite sa kam në parlament, viti 9, unë nuk kam asnjë iluzion që Partia Socialiste lë pushtet. Nuk e kam absolutisht, më ka hikur me 5 qeshor kur u shkel marrveshja. E kam qenë këtu për reformën territoriale, reformën drejtësi, shtyrën e afateve të vettingut, nuk e kam absolutisht dilemën që ju jeni të gatshëm të kapni çdo lloj pushteti në Republikën e Shqipërisë. Faktet janë këto sot. Diskutimi parimor që ka bërë Partia Demokratike me gjithë komplekset tona, problemet tona ka qenë. Do të diskutojmë mbi disa parime apo jo? Në qoftë se doni që të bëjmë një lojë kungulleshkash me emra, na pëlqen përgjigjen e dhatë dje. E dëgjova dhe nga ju dhe nga kryeministri. Afatet i vut po dje ju, vijën tek thana e vut po dje ju, nuk besoj që ka nevojë që neve ta vazhdojmë diskutimin. Në qoftë se kjo konferencë kryetarësh është një platformë, një mënyrë ku mund të flasim dhe të diskutojmë edhe për elementë tjerë, në fakt u ndiem me keqardhur që opozita ulet dhe diskuton këtu mes nesh. Do kishte qenë më normale që kryetarët e grupeve parlamentare takoheshin një herë me njëri tjetrin përpara se të vinin dhe takoheshin me ju. Kjo do kishte qenë rendi normal i gjërave që ja thash të gjithë kryetarëve të grupeve parlamentare që pata mundësi, po ja u them dhe juve sot tani. Për të mos shfrytzuar situatën e brendshme në Partinë Demokratike dhe atë që po ndodh në Partinë Demokratike si nga ana juaj, që shfrytzoni sa herë doni, sa herë mundemi, po njëkohësisht edhe nga të tjerë në këtë moment për zgjedhjen e presidentit. Nuk besoj që ka nevojë që t'ulemi të diskutojmë pikat një nga një. Është bërë një propozim me dakordsinë e pjesës më të madhe të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Jeni dakord, nuk jeni dakord, kjo nuk është i gjëm nisë një letër, të ktheva përgjigje, mora një email, t'i lëm edhe batutat edhe shakat se po zgjedhin presidentin. Edhe retorika dhe politika e ditës sigurisht që bëhen të tepërta. Pastaj kur fillon edhe e banalizon diskutimin. Jam e sigurt që ashtu siç është bërë kushtetuta, ja u ka dhënë mekanizmi në dorë të vazhdoni ashtu siç e keni në plan. Në qoftë se doni që opozita të jetë pjesë e këtij procesi, se nuk ka qenë pjesë e këtij procesi, Partia Demokratike dhe opozita, atëherë e keni një propozim. Do vazhdoni vetë, vazhdoni si vendosni ultimatume, zgjidheni, nuk kemi asnjë mënyrë as për t'ju kufizuar, as për t'ju vendosur juve detyrime. Besoj që aq sa jemi ulur në këtë tryezë, nuk jemi ulur për procesin e presidentit, jemi ulur si rrjedhimi detyrimit që kemi për të qenë antar të konferencës së kryetarëve. Asgjë më shumë, që diskuton vetëm kalendarin. Pastaj të tjerat janë jashtë kësaj tryeze. Faleminderit. Atëherë kush është dakord që seanca po ktheve ke folur 3 herë deri tani? Po mirë, ktheni përgjigje, urdhron. Kur t'ju lutem se keni folur. Do ta diskutojmë me kamera tani, dakord.
pa lëvizur nga vendi. Tani. Me gazetarët aty. Unë jam gati. Ka që kisha. Atëherë, kush është dakord që data e zhvillimit të seancës së dytë për zgjedhjen e presidentit jetë data 23 maj, ora 18. Kush është dakord? Kush është kundër? Abstenim? Atëherë miratohet. Kush është dakord që mbledhja e Komisionit për çështjet ligjore administratës publike dhe drejtat e njeriu të jetë data 23 maj, ora 10? Kush është kundër? Abstenim? Miratohet? Kush është dakord që data e dorëzimit të dokumentacionit jetë data 22 maj deri në orën 16:00, pavarësisht se është ditë e diel, administrata e kuvendit do të jetë në dispozicion? Kush është kundër? Abstenim? Miratohet? Faleminderit, këtu mbyllim mbledhjen.